falja është bururi. Trimi i mirë fal. E keqja kur nuk e mund të keqen, por vetëm e mira. Falja dhe pajtimi nuk lejojnë që ligji i ri i traditës okurses të kancerit shpirtëror, siç është gjakmarrja, të vazhdoj pafundësisht të marrë jetë. Ata që falin janë heronjtë e ditëve tona, paralajmëruesit se jeta është më e fortë se vdekja. Pajtimi dhe dashuria, rruga e vetme e jetës në paqe e harmoni, thoshte Anton Çeta, intelektuali, studiuesi i folklorit, pajtimtari. Anton Çeta, me krushqit e pajtimit, me student dhe akademik të Kosovës. Val, hoqë emisionin e matë të pajtimit të qarqeve në vitin 90 në Kosovë. Mesazhet e kohës për kohën do tjetë së shpeti tek ju në përmjet ekranit të televizionit shqiptar në dokumentarin Falja është bururi, regjia dhe skenari Lesh Nikolla.